duen para për të kryer, ai e ka kryer atë në formën e gjakmarjes për një prej miqve të tij. Tani shkojmë te Belen. Për një misi tjetër, për një lidhje intime të dikujt që shumë të paktën sipas penduarit, mos dalim në përfundim se pasaj gjykata do t'i vërtetojë gjithë këtë histori. I penduari thotë që e vrauin biznesmen te Belen sepse shoku, nëna e shokut të tij kishte një lidhje intime. Gjithmonë sipas penduarit. Edhe këtu mund të jetë paguar, sepse do shkojë etj etj. Por të gjitha këto lidhje kanë lidhje të forta midis grupit të tij dhe ky nuk është një vrasës në treg, që do të thotë, jepi ca para, sepse ky po shkon tani të kryej një vrasje dhe ka dalë në treg edhe gjithkush mund ta përdori. Dhe po ta shohim, vrasjet e tij janë shumë të ngushta. Të gjithë ata që ekzekuton janë nga Lushnja dhe në këto dy raste dy janë nga Tepelena, e cila lidhet detyrimisht sepse nuk mundesh ti të paguash për dy vrasje po në Tepelen, sepse ky nuk është vrasje me pagesë të Tepelenës. Dhe në këtë lloj forme, ai është një, për mua është një vrasës emocional. Dhe po t'ja shohim mënyrën edhe siç e rrëfen i penduari, por edhe provat në vendngjarje që janë gjetur, në momentin që hyn në emocionin e tij të akmarrjes, kryen krime shtazarake. Aty në Peqin, një nga vrasjet, ai e torturon duke e lënë të lirë të bredhi me denjë që mund të shpëtoj. Por kjo është një si një gjah, ai kryon gjahe duke i dhënë mundësin në sekonda një personi të mendoj se mund të jetoj. Dhe mënyrën se si e ka ekzekutuar është e qëllon çdo 3 sekonda, ose 5 sekonda për ta parë a mund të shpëtoj dot apo jo. E qëllon dhe nga mbrapa. Njeriu tjetër që mendohet që mund t'ja dekonspiron dhe aksionet, apo po i çon dhe informacione kundështarve të ti, e varë në litar, pastaj e hedh në një rezervuar, dhe rastësisht u gjen trupi. Pra është i vrasës emocional, i cili edhe pak nëse do të ushtrojë aktivitet, shkon dhe i afrohet tipikisht një vrasës i serial. Nuk është i vrasës i mirëfillt me pagesë. Po të shohim mënyrën se si funksionon dumani, dumani funksionon i tillë, nuk ka emocion fare, thot, më thuaj emrin, më thuaj targën e makines me këlëvis, më thuaj vendin ku rri. Pra është i ftohtë dhe nuk do t'ja di se kë ka për para. Edhe si kur ti thuash që është një ndër vrasësit më të mëdhenj në këtë vend. Nisur nga kjo, unë mendoj që kemi të bëjmë një ndër personajet absolutisht më të rrezikshëm në vend dhe do t'ishte një rrezik potencial për shumë për personave të cilët ai mund të ketë shenjestruar në Shqipëri nëse Greqia do ta lërë të lirë.